Përshëndetje miq të dashur të programit të mëngjesit. Po takohemi sërish bashkë këtu në Lulisht të Mbuçaj dhe sërish me ju do të jem unë Lorentina. Për sot kemi zgjedhur që t'ju bëjmë prezantimin e një lloje që mbase disa prej jush e keni njohur, por disa do të prezentoheni sot dhe do të shihni bukurinë e saj dhe rëndësinë që ka ajo nëse e mbani në shtëpitë tuaja. Sot do të flasim për llojin Sansevieria, e cila ekziston në forma të ndryshme dhe në ngjyra të ndryshme, por këtu e kemi të ekspozuar llojin i cili paraqitet gjithmonë me ngjyrë të gjelbërt. Kjo është një karakteristikë e saj dhe pastaj në kur vazhdon rritjen në anën e poshtme, vazhdon duke i bërë disa ndarje me ngjyrë të bardhë. Kjo është një lule mjaft karakteristike që është mirë që të mbahet në ambiente të brendshme, për arsye se nuk është mirë që të ketë dritë direkte të diellit, por vetëm vende ku ka ndriçem. Është një bimë e cila nuk kërkon shumë kujdes. Ujitja duhet të bëhet gjithmonë vetëm kur pjesa e sipërme e dheut është tharë, domethënë kur e shohim që është tharë pjesa e sipërme dhe me anë të gishtrenjeve e shikojmë se a ka lagështi apo nuk ka. Në momentin që e shohim që ka lagështi, nuk kemi nevojë të bëhet ujitja, sepse mund të shkaktoj kalbjen e bimës. Është domethënë bën pjesë në llojin e Sansevieriave, të cilat nuk kanë nevojë për shumë ujitje, domethënë pjesa e dheut i thahet shumë rrall, sepse kjo bimë nuk ka nevojë për shumë ujitje. Është një bimë shumë e qëndrueshme, rritja e saj maksimale është diku afër 1 metër, ku në këtë moment, siç po shihet kjo madhësia që e kemi në lulishtën tonë, pothuajse e ka arritur atë lartësi dhe gjithmonë shkon duke shpërndar rizome, domethënë në pjesën anash dhe duke u zgjeruar vazhdimisht. Në lulishtën tonë vazhdimisht vinë lloje të tilla, të cilat gjithmonë janë të pajisura me certifikata fitosanitare, janë bimë të qëndrueshme pa dëmtues, pa insekte, gjithashtu dhe pa smundje. Përveç kujdesit të ujitjes, është mirë që t'i bëhet pastrimi gjetheve, për arsye se për shkak që ka gjethe të gjera dhe mund që pa pastërtit të vendose në pjesën e gjetheve atëherë, është mirë që të bëhet pastrimi. Pastrimi mund të bëhet me ndonjë leckë, por gjithashtu edhe me produkte natyrale, si që përmbajmë këtë sprejin i cili i pastron gjethet duke mos shkaktuar dëm të gbima. Ja, pra sot do të bëjmë pak pastrime, që t'ju demonstrojmë se sa e lehtë është procedura e pastrimit të bimeve, jo vetëm të këtij lloji, por edhe llojeve tjera. Siç ju thash në fillim, kjo bimë ka një rëndësi të veçantë për arsye se e pastron ajrin. Kjo dhe me thënë bën pjesë në grupin e bimve të cilat i largojnë toksinat nga ajri dhe e bëjnë dhe me thënë pastrimin e ti. Kjo pra, si që po esheni, mund të mbillet në vazot të ndryshme, të cilat vendosen ambientet të ndryshme të brendshme dhe mund të ju qëndroj në ato vazo për një kohë shumë të gjatë. Pra për sot kishim llojin Sansevieria, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe juftojmë që të na ndeqni prapë javën tjetër ku do të jemi sërish bashkë në Lulisht të Mbuçaj. Mirëmbëjtje.